Drejtuesja e një sinagoge amerikane u gjet e vdekur në Detroit nga plagët me thikja shtëpisë së saj të shtunën, ndërsa policia paralajmëroi kundër spekulimeve mbi motivin e vrasjes. Policia ka kërkuar ndihmën e FBI-s në hetimin e vrasjes së Samantha Wool, 40 vjeçarja e cila kryesonte sinagogën Isaac Agri Downtown, që i shërbente pjesës metropolitane të Detroit. Shefi policisë James White kërkoi që të gjithë të qëndrojnë të dëruar, ndërsa hetimi është duke u zhvilluar pavarësisht shumë pyetjeve pa përgjigje. Është e rëndësishme që të mos nxirren përfundimet derisa të shqyrtohen të gjitha faktet në dispozicion, tha White në një deklaratë. Vrasja erdhi në mes të tensioneve të përshkallëzuara në komunitetet hebraike dhe myslimane në të gjithë Shtetet e Bashkuara për konfliktin Izrael-Hamas që ka marrë mira jetë këtë muaj. Personeli urgjencës e gjeti Woolin të vdekur me plagë të shumta me thikë në trupin e saj, tha policia. Një gjurm gjaku i çoi oficerët në shtëpinë e afërt të Wool, ku besohet se ka ndodhur krimi. Viktima drejtonte sinagogën që nga viti 2022, ajo ishte gjithashtu aktive në çështjet e Partisë Demokratike Amerikane, duke punuar për kongresmenen Elisa Slotkin dhe në fushatën e prokurorit të përgjithshëm të Michiganit, Dana Nessel, tha Detroit Free Press.